Jemi rikthyer në këtë skenë të bukur, pas këtij marketingu, po gjithsesi do të falenderojmë të gjithë ata që ndihmojnë dhe bashkërealizojnë me ne spektaklin Odeon. Duke filluar nga American School of Kosova. Post Telekomin e Kosovës dhe Valën e Kosovës, sepse janë të Kosovës. Kompaninë e famshme shqiptare Meridian. Universitetin më prestigjioz në Evropën Juglindore, Fama! Dhe të gjithë ata që ndihmojnë spektaklin tonë. Mihrije? Po? Ti në sytë e mi gjithmonë shkëlqen, po vërtet po dukesh bukur. Faleminderit shumë. Do doja të falenderoja shtëpinë e modës Qëndresa në Gjilan dhe, dhe Kamelias këtu në Prishtinë, të cilat po përkujdesen maksimalisht për pamjen time. Faleminderit! E ne vazhdojmë spektaklin në këto ditë vere, kënaquni me ne, do të defilojnë artistë të tjerë në këtë spektakël, në spektaklin e madh Odeon. Zonja dhe zotëri, do të vijë para jush hiç më pak e hiç më shumë se Genta Ismajli. Genta, mirë se erdhe. Urdhno. Mos i nalni duartrokitjet, sepse do ta ftoj në skenë edhe këngëtaren Ryva Kajtazi. Mirëmbrama Ryv, mirë se erdhe. Mirëmbrama. Oh! Mirë se erdhe, dashur. Ryv, urdhno atje. Do të ecim tutje, një këngëtare tjetër që vërtet paralajmëron fresk, ka paralajmëruar edhe më herët. On air, zonja dhe zotëri Adelina Berisha! Adelin, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, dashur, urdhno. Dhe nën këto duartrokitje e ftojmë dhe Noga! Përshëndetje Noga! Ma sohom, si ishte ajo? Tequila na! Urdhno? E, ku është mirë, kohë më sali? U prish muzika, dita, si dur muzikant së dhe, të hadresh, u prish. Shka u ba muzika? U prish. Ta s'po ka mjeshtër me ndreq A, po s'pa. Po ulmi, e, u kohë. A këto të trok muzika, 20 vjetë bejkën i kongë. Tash në CD-a, 2 ditë nuk bën se të grithet. E, për shka pa grithet? A? Për shka pa grithet? Pa fëmija, bre, fëmija me cucëlla, me diçka. Po, a këtë njerë trok, a di ma të ndionin këtë. 20 vjetë konga ka bo, ka njerë ju ka rrulla, di shëriti, veç a ke bo me kërë, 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 shyhret ka kërë. A, me zot shëretës, mos mënohet kush. A? Me zot shëretit, mos mënohet kush. Veç Mahmuti. E ja, e ka të mire, ta me në shkurtë se ka. A, po, po, ku është tirë ka ardhë, o, Ferizo? A? Gja, më ta rroqë plot, ka zërë. O, Feriz. A. E do në dhe, sa me ka të se beli valla, shumë kohë e shtirë ardhë. Po, valloj, valloj, shumë kohë e shtirë ka ardhë. Shumë, shumë me shi pa bjen, a peshe? Po, bre, shi po bjen, shi po bjen, kohë e shtirë. Shi verë, shi ngrohti dashuris, ma kujton, Ferizin në qati, a të kujton? O, të lutna bjere, ma suna lëshi, ma kujton, Salihi në ushtri. Ah! Pa, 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 pa. Mire ka kënu e Gili këtë kongë. Ah! A, më fuku. Mire ka kënu Gili këtë kongë. S'ma merr menja se ka kënu Gili këtë kongë. E për kënë jeti që ka kënu e? Unë jam nërmjet Gentës edhe Ryvës. Po a? A muj me përdor gjakerin? Po me qysh mërë vesh ta bije. Hajde gjakerin. Po me qysh mërë përdor gjakerin? Hajde gjakerin. A, pa, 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 pa. Eba. Tani, A? të pikible. Ha, përdore gjakerin. E qysh me përdor gjakerin? Unë të shtym, unë të shtym përdore. Qështu e përdore, ha? E ku me shku me ta? Në breg diellit ose të rrethi këtheu. Ka me më përdore? E ku me shku me gjakerin? O, shko, për, a tha me përdor, shko, përdore ka du. Hajde, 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 hajde. A lëtë, ba, qapa. Ja veç pak konë, që veç pak konë. A, pa, e. Më të më në i, më të më në i. Po, Feriz! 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 Edhe i hero! Vu qa po shoh? U qa po shoh? Vu qa po shoh? O, Feriz, qa po shoh, Feriz? Po, vallaj, e salin 68 një herë kum po një qësi? A! Mo, kur hesë dhe anër një herë një këtu. Po. Dhe të ka pa numrin e komës? A! Numrin e komës. Pi kom dhe shka je, po. Mirë, po thet. A! Po, Feriz, më është mja qëllu kush a që kja që to kam të falë. Valla, bën mirë për ma falshe. A! Bën mirë për falshe. A, më është mja qëllu kush a. Ha, kur të koniri fatën mja qëllu me mo. A. Afri mu qiqi. A! Afri mu qiqi. Ja, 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 ja. Ja? Ashtë ma gotë, si në stet më qiqi, më salë batriti. Ja, ja, për më qishve nuk ka se une i njata me roj. A! Për më qishve nuk ka se i njata si fara kuqe. Qa ka bali fara? Qik, vallahi. A, kur me me qa bali? Në prantën. A, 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 a. Unë nuk thash e një fara qik, po thash... Ljekrejt, ljekrejt, hajde. Ja shpelo se beli valla këka shumë e mirë. E mirë, vallahi. Shumë. Feriz! Ha? E gjeta! U, Feriz, kush ka ka kjo? E gjeta! A Feriz, a shkone, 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 A, shkone, Gjeta, për të zotit. Se ka? Jem që qje, a je mirë? U, ku? Eh. Po, pse shoh live unë shtona A, po, herë? a, po, Ha, ulet, u, më mujtë mujtë, ku, Hey, ku? dri dhe belin fort. Kush më është? Ma Kush shumë shkone tëne, Deri në kiqka po. që ka dhan. Ma shumë shëne, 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 shëne. Tone, tone. Ti me ritëm veç vazhdo, qashtu duhet, duhet. Hey, zemër mos u nal, veç ti shkone tëne. Shkone tëne, ja, shkone tëne. Po, e kje që të shku kjo në tuni. Pa, tje ku. Okej. Deri tash e keni shku në tun, du mi ju vet një pyetje. A? Po, se du me të vet një pyetje, me ta bo një A drejtë. bon me ta bo një pyetje? A bën me ta boj pyetje, po them. Po, mërë, bama, hajt bama. Jam shumë e interesume me dit. A? A po më dëgjon? Hajde, po. Uh, Darsma që shi keni bo këty në herë? A? Kja? Darsmat, darsmën, qysh e keni organizu, qysh e keni bo këty në herë, çfarë atmosfere ka pas darsmja? Po, se dasmen që she keni bo këtë në here. Kush? Që kush, një sheki jami, ti? Ah! Pa dashe pa ne. Po, pa të zëj, gjithë edhe ato të më të thotë vërtetën. Me që të Ferizin, gjithmonë i na qunë sa pa. Në 6 e 15. Shtati na qu më Shtati, po. Shtati na qu, i na shku për me thirë ma halën. Qa është... I na shku kina trokite për derë, ku dirë ke zoti i shtëpisë të ke, çka ka tre, Feriz ja kthejke. Çka kë me pos kur më mua Salihin si e? Ah, ja. E Salihi ja kthej këtë tani. Salihi ja kthej këtë tani. Ku na më ja ku kthy? U ham hangër, mihria po jap mikrofon fytyrës. Po, po thëm ti i theshe tani. Kallzo bre se çka veti për A peta që është dirë që në mahall tjetër për me thirë. Shkoj shumë çdo ditë, sa te s'kena bë kur far dallimi. Ah. Kena thirë edhe 3 edhe vjetër. Shkoj shumë te dera, dil ke zoti i shtëpisë, thëjke, Ja bajsha, unë ja bajsha. E, ja në dashe me ja, u Salihi po të pret te dera, që Ferizi po të pret pak ma nena. A i kena thonë Qa që është vallahi. E, që shtë, që shtë kena thirë ditë e natë deku janë ratu po. Po bini ja jetu pona. Po thëm bini jetu pona. Pse me ratu? Me rasi lot të natën. E qa ka të bë të natën ata? Jenë re, jenë re. E, pikëra janë re. Policia vallahi ndër natës. Jenë re me për aty në për zotër të pona. A, policia s'parre kanë marrë dorë, po parre kanë të pona. E pse parre të pona? Oha, e more Sali, e more Sali, këtu në herë u konë shyhret.